Atëherë jam këtu për t'ju përcjellë urimin që Partia Socialiste dërgon për të gjithë besimtarët katolik në vigjilje të një feste shumë të rëndësishme për një qark si qarku i Lezhës, por në fakt për gjithë shqiptarët, festën e Shnanohut. Ta kaloni sa më gëzuar. Zoti ju bekoft ju e bekoft Shqipërinë dhe shpresoj që këtë festë ta kaloni me gëzime pranë familjeve tuaj. Së pari, t'i japim fund e reformës të tokës që ka filluar që para 23 viteve. Do të bëjmë të mundur që secili prej nesh, secili prej jush, më në fund të ketë një dokument ligjor për tokën që ka në pronësi. Të gjithë kemi tokë dhe askush nuk ka tokë. Të gjithë kemi tokë se kemi marrë një copë tokë sipas ligjit, sipas kufive të vjetër, sipas komisioneve të fshatrave, pa askush nuk ka mundësi që matë dokument që ka, matë tokë që ka, atë tokë që ka ta shesë, ta vërë një hipotekë, ta trashëgojë, ta ndajë e tjerë. Ne do ta bëjmë këtë gjë. Në 23 qershor, këta do votojnë rilindjen shqiptare, do votojnë të rilindin Korçën, sepse ne kemi program shumë ambicios dhe realisht kemi mbështetje të papar në gjithë qytetin e Korçës, po pse jo dhe në gjithë rrethin e Korçës. Ne dim të themi që kemi qenë, jemi dhe do të jemi të ndershëm në votimet si socialistë. Gjithmonë ne kemi kërkuar zgjedhje të lira demokratike ndershme. Këtë kërkojmë edhe këtë radhë do të bëjnë vetë shqiptarët, vota do të jetë plebiscitare. Ne zotohemi se të hapim 300.000 vende pune. Do të mësojmë zanate për të gjithë të reja vetrit që janë ndurës, edhe në Shkozet. Këtu është programi ku zotohemi se për në 2 vjetësh do të përfundojmë legalizimin e të gjitha banesave të ndërtuara me mund tjerës dhe sakritica në këto 22 vjetë. Ky është programi që da bëjmë më të letë jetën e familjeve shqiptare. Këtu angazhojmi që ta heqim taksën mbi ilaçet 10%. Gjendja është, për fatin e keq, jashtëzakonisht shumë e mirëruar. Mendoj që ka ardhur momenti të sensibilizohet, ndoshta dhe jashtë politikave, pikërisht të gjithë ata qytetarë që jetojnë këtu për ta kthyer këtë qendër në qendrën më atraktive dhe më të rëndësishme e para, për të vendosur standardet e higjienës, pasi kështu nuk mund të tregtohet produkti ushqimor. E dyta, për ta bërë për ta ndërgjegjësuar bashkinë dhe për t'i dhënë shansin e saj që të marrë masa emergjente në takimin e parë në mbledhjen e parë.